Shikues të dashur të TTV-s, përshëndetje. Jemi këtu në sheshin e Prishtinës, ku sot kemi pyetur qytetarët se një njeriu a ja mban mend më shumë të mirën apo të keqen e tij. Shkore thashe e keqja më shumë mend se për e mira, se mirat harrohen shpejt, kurse të keqjat nuk harrohen. E pse e mira harrohet shpejt? Pse harrohet e mira, se ajo gjithmonë është harrohet. E kështu e keqja nuk harrohet kurrë. Po ta bëti kush të keqe, shkon vite, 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 nuk e harron. Po mendoj tash për mirë se ka, se njerëzit bojnë tash, besoj që edhe bojnë mirë, po edhe ka që bojnë shumë keq. Kështu që të sijat nuk harruen. Prapë që ndrejmë në asasman që nuk harruen të sijat. Edhe të mirat të zbëmë harruen. Se kur ta bënë dikush një të mirë, besoj që duhet me mojtë menë dhe me aktiju me të mirë, jo me të keq. A zakonisht e mira këthet me të keq. Shumë të nërosë e këthet me të keq. E keqja? E keqja besoj që nuk harrohet, po edhe ajo do të më kthejë me të mirë. Se nëse e kthehet me të mirë, atëherë besoj që pajtuhun nuk... Se është ajo edhe shumë edhe në libra është. Dhe më honë nëse një të keqje reziston mjak të ju me të mirë, dhe më honë e fiton një mikë. Pe një anë mikut e bën një mikë. Vëllohe, ma shumë të keqen, se të mirën. Se? Unë jetë të mirën e mojë, ma mirë, ma se harrohet o bida. E mira është ma mirë, e keqja është keqja. Mas mi të komi harru të dyat. Mirën, se arre, se të keqet, shumita bënd të keqet, edhe janë njës me harru, ka një, ka një. Të mirën, a e këthen me të mirë? Musha, po. Një njërin, kur ta bën një të mirë, apo një të keqet, cilën e mban menë mësë shumë? Po, e mira, mbahet e nuk mbahet men, po të këshijat mahen men. Ama njështë që bojnë mirë, ka shumë pas. E cila është arsia pëse e kje që mbahet men? Se djek ma shumë, e mira shumë shpejt harrohet. E kje që të bandan për shëndet. A e kështë këtit kje qën? Ja kur. Ja kështë këtit me të mirë? Ja kështë arjon Allahit. E qënë qëta bërë? Po normal që të minjëren, po dhe të kje se banë qëllëmisht, dështë. A e kështë këty të mirën apo të keqen? Ja, ma mirë me të mirë gjithë të herë. Edhe pëse të banë keqë, ma mirë me të mirën e. A janë banë menë ma shumë të mirat apo të këqijat që ty t'i bërë? Ma shumë të mirë. Unë s'kom problemat. Të mirat. Arsia? Së të mirat, bëhen gjithë ma shumë menë. Së e ma mirë. A këtenë më të mirë? Mundësështë. E të keqen? Jo. A më mbaj menë? Të keqen. A e këtenë? Jo. Vëlla, unë më të mirat jam mbaj menë. Ma të këqijat i lo, ma shpinë i lo. Ja harran të këqia? I harran. Se gjithë njeri ka gabimet e vete. Absolut të mirat të këqia duhet fshien. Vetëm të mirat kujtohen. Po të mirën, a e këtan me të mirë? Na në mundësia, nëse mi pëtë mundësia, një kënashësin, kënashësi më të madhe nuk kom, se këm je pëtë mundësia njeri pavarësisht nëm ka bëtë mira për të këqë, një këtë të mirë. Shëndetje ndëruar, vë një fitjem. Shëndetje, një njeri jut, a jam bon men ma shumë të mirën apo të keqen që ty ta bën? O, të mirën, gjithë qysh e keqen asë egziston për mu. E arën, do më thonë të... Arroj, asë nuk e shoh, asë nuk e një. Do më thonë veç të mirën. E të mirën, a e këtën me të mirë? O, po, normal, pa tjetër, që asë kam arsye me këti me të keqe. Shumë falem. Njerën e mbyt veç me të mira, jo me të këqia. Na shqiptarë ma shumë gojmë pëjtë keqës së pëjtë mirës. Arsia? Apë, se qështë të jem të kryumë. A këtan të keqën me të mirë? Urna? Të keqën, a këtan me të mirë, apo e këtan me të keqë? A me mujtë me duru, shumë mirë është me këthy me të mirë. Me mujtë e lo. Oshë punë e mirë, me mujtë me duru shumë edhe me këthy me të mirë, edhe ato që batë keqë. Do të mi mbajt me në dyjat, ma mirë është me mbajt me në mirën, sepse
e mira sjell mirësi në jetë. Mirë, po natyra njerëzore është që e keqja jetë në trumë më shumë. Pse apo më tregon ndonjë arsye? Nuk e di vetë krijesa është. Dikush e mban mend të mirën e dikush të keqen, sa i përket pyetjes, këto ishin mendimet e qytetarëve.